taj Milo, da laje prostorile, belo, kalimi bukuri ti, dhe ka shumë i dherë në shkundje dhe për lojtarë gjemanë në gjallë, ka i në si melin të. Larkë dole se do bitje li, palo, dhe tronditët për sëri Këpke. Dhe si se qënë një shkaj dale të topit kalon dhe në rjetë. Këpke do si se mund që ka gjithon të një goditje e sakë të palos, topit dhe të shtyllën për punon jashtë të vijës anësore, dhe